Se ti ka thon, thuj bimi që ka qëpone, ta bëj paraj. Ka po, din. A, unë për veti s'kum pos rast me më përdojrë me tu. A, gjithë s'kur ti qështu, veç që kam nini. Si ti ka thon, a, më lipqikin, veç unë i du që ka qëpone. Ka asë rosti. Ka pos, s'ta shko. Ka pos. Është ky Vesel Gjemojli, i cili jeton në Drinas, ku si një pleqnar dhe pasardhës i Gjemaj Labris, ka pleqnuar histori dhe raste nga më të ndryshmet, por më të shpeshtat për të mbesin martesat. Ka ndo vode, sukur të nahesh, atër do s'me nëzirë tesha ka gjithë shumë, ka nëzirë tesha se qështu ka jetë, edhe ka ndo vode, ka ndo pak atër ku pak zërë, se ka ndo vode, ka gjithë me jo, ka bova këtë dhërjo, ma shumë, e, kur orë kuna, puna, dorës nës, edhe ajo bu goti për këna gjesh, po edhe këj gjithë mund atëheru kunë goti që një jo përpora, ju në të buke shilo ku kanë bon dorës men, edhe kanë caktu se ku dorës men të këtu venin për burnim kuna edhe për femnim, edhe se qashtu në kunë domës, edhe kanë caktu edhe zmeqartë. Zëmë që orë kush me bojnë zmet, tu, kush i tu, e këtu që ka shku shumë mirë, ka shku, atëherë vodja ka posë këgja gatë, si kanë fillu pej tentes, premten çtunin në tubuk e shillogi se atë dosh me prej gjome me prej për ndim se kanë dorës më bomë kanë zona me këto fars me përgatit me ishin për për dillin na kështu me shtunën e dillin tek tet e tonën tonën ka vazhdu deri dikun kështu zakonisht mirësia si shkon tani në shkuë kanë po nusën e atë çto kanë rreni çashtu kanë ashtu tonën mos ditë ka kryer të gotin jo ka sot si dorës çashtu. Mirë po si pas pleqnarit ka ndodhur që ka hasur edhe në ndarje të qiftit, ku në këto raste si pas ti është dashur të dihet arsyeja e ndarjes. Atëherë pas për më ndodhë, duhet me tërgu arsyen. Se kolëshim me dertë, kolëshim për qef, ose kohë në unë për qef, po kohë dhe me dertë. E ta shumë ato monten, qëfar arsyeje pa që për dhe më nolë? Qëfar arsyeje që për dhe me lëshu? Po dhe me lëshu për qef, ka bëjmë majë nëmë s'komë, ka përgjotin si lejkrimi është është. Amo që i ka dertë, duhet me liru, o femrën e moshti. Që ka farë zëllumi, a pe vjerrive, a pe kunetve, a pe sa të rëkonë në ndishpjet në ka posë, duhet me kuptu, duhet me ndërmonë në ndishka ata, duhet me liru, a shumë s'ki. E në këtu rastet të ndarjes, si pas pleqnarit, duhet të ketë edhe kompenzime në varsi të arsyeve. Tash kompenzohet si djoli, si qika, qofë se shë për qef, kompenzohet martes. E lëshën pa arsy një martes e kohë, o qika, o qëllin do të nolet, ose të gjohet. E, po që në kohën gjënë, që është me dertë, e martesa zvëgljohet, vështë dhe duhet me, disfar dertë i kohë. A pëllëshën për qef, a pëllëshën me dertë. E, tash, kohë dertë matë ma, kohë dertë matë vogël. Ta shatu plesht, kër ullën dy port, i qesin si ndërëzjet të sen, edhe më fund të bojnë një marveshtje. Ba që ka qofë se ka në farë zëllumi për një ku i vojza, edhe të su në bojnë atë zëllum, edhe në kuhë të bobeve të i të bëdë njerëz, ata të në kër ullën i qesin ato, që janë që shtu për jaboni, që të për jaboni, që të për jaboni. Më ko që i ka jo të akse pranume me të bojnë që të të lojë dhe fërste, e qështu kështu vindë të mordit të marveshtje. A i më tutje shprehet se në raste kur gruaja martohet, pasuria tek familja e burrit i takon edhe gruas. Për motit të nga shqiptohet dhe të kata nga besi islamet që jemë, kanë përthonë dy vojza një vlohë. Se kje vojza që përshkët tash kome boni edhe një pasunit të burri. A e jetë kuptu, e përbonë shtu që përbonë në barabar. Ko drejt si vesh kuptuhet, jo me njerësit shkonë. Po që se ka bun punë, ka bun punë, ka më shku... Jo bara barë më të nëveq, e ko hisën e vetë. E ko hisën e vetë edhe gruja të gjithë, që se ko. Mirë po, da shë duhet edhe me kuptu senet ti. A di gjithë mund të kërku folje. Edhe femna duhet me lypë drejtë që a i takor si në onë. Se baba, në onë, nuk mund bo bobë. Po edhe baba nuk mund bo në onë. Duhet me po drejtë si në onë, edhe kjo si bobë. Në që ato drejtë, asë një unë i zbonë me janë se në drejtën. Asë si në unë, dhe përse më vojtë, asë ka të lidhë dhe përse më femën. Tu këtë jemi kemi vëtëra, vojza, tonët janë. Mu pëllipon shumë këtë fatë, për të desa që përponë kërë në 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 kërë në
Madje ai thot se vajza është dashur të përgatitet për ditët që e prisin në shtëpinë e burrit. Çurebas ajo kur u fejou e ka ditë ku ka më shku. E ka ditë se ka llaq ata. E u dashën përgatit për me jetu në bashkallak. U dashën vetëm përgatit, vetëm përgatit që unë është në bashkallak, ka do me pyet vjerën shumë herë për se vjerët e mira i kanë ndihmu janë mongje, i kanë ndihmu kretë, i kanë mësu, se së mboze kanë shku, që në konë ka lablak atje, nuk së përdur më të sene, kretë do është ka kërë shku të burin me buke, me tana të sene, e vjerët e mirë gjithë mujë në kapëcijet, po flasë për mundë mira për dire. Si u feju për që aty, e gjithë mujë ndoshë në përgatit që konë ka lablak, edhe konë me ngu vjerën, nështë anaj kunote, nështë anaj, zëtën e shpisa dhe kanë gushum, zëtë i shpisa ka vendosë për gjithë. Për krejt ka me ndohë, si zëti shpisë. Vëllohaj, nuk të më nuk... Për atëherë, unë për diri s'kum një që ka pusë. Nuk kum një. Ka orë ose që ndohë, asenë s'ka... Po... Në jo që ka lypë, po ja ka njësë dhe fërë probleme, dhe të loshë, të në... Bo, bëj djohën, të ka thotë, mere, bëj bire... Vesh më së bunë probleme... Po, me kënota, me bire... Po, dhe, nuk kanë mujtë me bo, edhe i ka posë kushtë, t'ja ka bo një shpi, edhe në amon... Për drejtë... Veç që nuk ka dorës me pëqu ma të loshe. Po ka pos mundësia, ka do, kur do në ajo, bo në hata ne, kjo kur në ka jetu kënime, i ka ik të loshe u. Dhe e u ka pos, dhe kështë në gjoha keshe, ma do në shpit vetë, me më rejtë, me të mit vetë, kur gjoha keshe, ka pos aty. Ka la blaka, në shka mujtë me bojnë, në dekret të këtije. Ka da së roste. Ka pos roste, po një në konë qash, ku me ditë qka, se u do shte pak me arsutu, për të tjertë me arsudionë, gjithë unë spajtuva, spelqeva, po që, Amo për më leqit për shugat ka t'ja, për një kjo, pak po, ka pas rosa, sot, për nejtë ditë që ashtu. Me që janë, qërë e bas, pak më shtëran kje punë, se thash me koti me por që apëndodhin ku për jesë 1.8 muish, edhe të muish, nuk është të tërë këtë punë. Edhe drejtë me thonë, nuk po ko qaqë arsy, jam kje thonë, jo të këmë thonë, jo të këmë thonë. Këtë e përzaktu, vazhdo me bajtë, vazhdo e jetën. E vërtetë që asë kuj nuk i dërë që në përnëqinë shmëndan. Po, kur për jesë një të mja që ashtu u andonë, që të sonë jashtë qëtaj. Që ka arsy, plëtë si shpajtuve me tonë. Amo, pëse thash, pëse me menonë të minë, sa... Unë përgjeti shumë vujtë për të mi. Si një pleqnar, a i tregon se ka hasur në rastet të mashtrimet. Në kom rastin pra 70 që ashtu, po A i djoli jashtë, kishë kalu një vjetë e diska ma shumë, po bove qikës nuk shë pas pranu një adhonë. Dikur qika vendohës vesh me morë dhe ma shkot e bimbje në bove në djoli, bove në vojzës edhe morë dhe merë dhe martes. Edhe mas një kuja bolet ataj, qësoj vojzës atje. Po kur shkon në këtjo aj pes, aj kishë posën të tjetër atje, edhe kur bon tri javë, që kumaruhën që përthënë, dohën me, së pranën kjo. A i bo për djojt, pisë po më shkonë, po vjenë, po thotë qështu qështu, pebi të shaj, e i sinqertë, se s'kësha ku isha të njështë, thë, mu s'po më rënënë, thë që s'po të rënënë, dhe që vdeta, dhe, lo si sinqertë, më pak fjollë kena me ditë. Thash, dy vjetë e dishka herë që e qikë të në shpit juhu, a ka posë vrejtjen një burra, një grua, një qika, një djona, në dajsojna, asë një herëta. Që shumë thash për tri johu për shkja? Për rrëdhë krejtës, a petë nuk dhejke me prënum. Thash, a peshe që nuk e i sinqertë. Qa ka mujtë me konta, qa ka pas tjetërën ajo, qa ka orë, kësë ka mujtë me bojtë. A i djoni, kërë djoni me të në kjetë, jo, bo, pësa, asë një fjallë më se mërë në mata. Se më të pohonë, s'ku në matë ka shtitha, s'ku në matë ka shtitha. Po tash vetëm, qa me pon tash, e tash, jetë jetë gjionë. A mo, tash, mëse, ashtë dhe djonin me pon të pushtra. Edhe pëse ki djonë. Gjënanë, se ato në kësi e vlatë. Dy vjetë, s'pat vrejtë, as vjerë, as vjerë, as kërkush s'pat kërgjën ton, e për tri johë vërishe, që shë bojë punë? Po, ka sa që ka posë tjetër, një kohë tjera, kësë ka mujtë nevojtë e nga rota, e ka rënajet, pe fillimin më marim kërë, dhe të mdojshë më orë, që kanë shpit dhe. E qështë e kanë dënu për shambu djale? Bas, këtu, pas, a i soli me dënu, së në dënë kërkush, amë një martesë. Martesë ka duka gjinën, për tash ka një ashtë rrët 15 mjera, në ndërë njësë pak ma pak pore kjem, si më kanë njështë dhe si kanë, ja qëtë shumë, s'ho me lo, 10 mjera kjem, martesë matë në otë. Da shumë gjënë dy por bleshtë, vinë dhe boba i djorë dhe boba i vojzës, edhe ma ta që ka nevoj edhe dy të ta për vinë, edhe i treguin të arsytë, i treguin.
Mi vjesëm tri katere, vjesëm se mi vjetë tri katere që rrajnë, i luin fjallë, i ndryshujnë. Po si ndryshujnë fjallë, ta në shtim dërzanë, se në pleshtë pa dërzanë s'ponujnë, dërzanë garantus për ata. Edhe për bobë vojzës edhe për bobë djallit. Se pleshtë që aty s'te kryjnë, pleshtë e kryjnë, si të s'nin dërën i unë i me tjetërin. Ta në që s'te kryjnë bobë vojzës e bobë djallit, ta në ata garantus kanë me që dhe në fund të. Mëti, për mëti, gjithmonë mes mështetnive ka shku. Ose ka bërësit boba i djallit për nëj vojzë, ose ka posa dhe mek që i ka brazu misht. Që miki me mek bën, po dhe kjo vjoj, edhe kështu që aje ka, i ka kryo dhe ashtu ka po. Mirë për mësitin gjithmonë ka bërësit boba i vetë, boba i djallit. Edhe shkuaj, sarë ka posa nevoj me shku, dhe i kanë seru zonë atana, vim fi. Edhe kur ka orë punës me feju qiken, a miku që i ka feju qiken, gjithmonë i ka të bu do ka shillak. Për me ditë që ka për bojnë mek, edhe filon qiken për filon djallin, për japëm filonit për djallin. E kështu që kur kanë kry punë, u shkumë sitja ka qufë fjallin, ka bova ki gjitha, ka morat dikon, pa shumë edhe vete ka qufë fjallin, ka shku. Edhe më sitë i stilë, e ka kry qatë punë, veç që edhe herë ka posë, dhe ty s'ka posë më po, edhe herë, kur ka dosë më njëftu mi i kime mikë, e ka morë qatë më sitë, edhe motë nështë, pësit i ka kry që dhe gjumë, të anë veç me shqia ka vazhdua tërë.